Vishin apo pa të Kosta Drishtoni. Po, po, e kemi diskutuar këtë që. Dipërët e Serbi, ua, gjithë Kosovë. Akuz Kosova, akuzoni Serbin dhe nuk më shi mërmi si shtetas të Kosovës për të Serbis më nëmi. Dëmë që në tri vitet e fundit ka pas një luft specialit, të cilën ka ndjek Serbia me Radojqicin, për ta përtetizu gjitho presencë të shtetit Kosovës në atë pjesë i kërë është Albin Kurti dhe Armin Mujes e Atina, në esencë këta problemin e kanë me shtetit e Kosovës. E para, policinë e Kosovës që në mënu me delegjitimu me thonë që këta e në kështu, këta e në kështu, për në esencë, mesajë i tyre është që ju ka pengu prezenca e policisë Kosovës, sëpse normalisht këta kanë pritë që me vazhdu krimi, që kanë bo, narkotek, di kanë pas interesat bashkë me Vučićin. Ne nuk e pranojmë dhe atë pjesë. Edhe mendoj që thelbi i problemin që ndërën aty. Policia e Kosovës, unë e mbështesë si të hapë për qenë sa më afer komunitetit e të një, ama komunitetit. Jo për Radojqiqi, për para jo policia veriore që ka qenë, unë konë polici personali Radojqiqi. I ka reja i shpulla gjithë këta, që i një të gjithë, plus i ka pas policin, plus i ka pas bandat me emra me mbi emra, i din komunitetit atje, se kush i ka kontrolu. Ska mujtë shqiptar e asër me operu nën jashtë tutelajës e ti politike edhe ekonomike. Ske mujtë me mbjetu aty. As vend punë, ske mujtë me botje. As ide politike. Tash, mirë është, ka siguri, ka iniciativa të reja politike, ka iniciativa të reja ekonomike, edhe kjo ka qenë qëllimi i shtetit Kosovës. Dhe dhe duhet këtë incentiv. Në fund, më lejo ta bëj një pyetje. Ne pajtohemi, pja bëj zotit Arsenijevic, ne pajtohemi në pare që policia duhet të ndërtohet si pas konceptit të policisë në bashkësi, ku ata përfaqësojnë sa më afër për bërjen e qytetit. A mund t'i bëni thirrje të gjithë të rinjeve dhe të rejave, të etnisë sërbe, që t'aplikojnë në policinë më profesionale në rajon që qëtë policia e Kosovës? Inkurajoni, a mund t'a inkurajoni ju, publikisht, e para, e dyta, pajtohemi në parim që shumica duhet të qeverisë komunat e tyre.